Lumi Ishëm është një nga lumenjtë më të ndotur në vendin tonë. Lumi i Tërkuzit, i Lanës dhe i Tiranës bashkohen në veri të aeroportit të Rinasit duke formuar këtë lum. Të gjithë këta lumenjë sjellin me vete plehra të gjitha llojeve, ku një pjesë e madhe përfundon në det dhe pjesa tjetër ngelet në barishtet e shkure të lumit Ishëm, duke shkaktuar ndotje të madhe. Ndërsa një pjesë e këtij lumi është pastruar, kjo vetëm në segmentin që kalon në qytetin e Tiranës, pjesa tjetër deri në gryk derdhje në det është krejtësisht i ndotur. Ujrat e zeza që hidhen atë, por edhe mbetjet kimike kanë zhdukur florën dhe faunën e këtij lumi. Dikur nga më të pasurit. Banorët thonë se në këtë lum nuk ka më asnjë gjallës. Vin pislliqi qysh nga Tirana. Sa të bjerë shi, moshët sterizi lumi për faqet zezë. Me pagure, me plasmase, me meturina, me gjitha. Kushdo që viri që ka ardhë, asnjë s'ka po gjabë ne. Po tjetë në kohën që është para shi, e gjithë kjo zonë nuk më ndali për jashta nga era e keqja e lumit. Lumi s'ka më asë i gjanë gjallës, mërenda. Jënë maru me gjitha. Kurse sëtë këtu është vetëm meturinë, lomë, që me bëme me fotka me nuja, jo infektohët të dhe të spital. Lumi ju e në të arë në dalë në brek, pse se ka gjithë në më të rinash. Era e rëndë dhe kimikatet që ka lumi ka bërë që ky uj të mos përdoret as për vaditjen e tokave. Ndotja e jashtëzakonshme është kthyer edhe në një kërcënim serioz për jetën e banorve, pasi rrezikohen nga epidemitë.